Akademia e Shkencave të Shqipërisë ka shpallur të nominuarit për çmimin shkencor ndërkombëtar Trinia e Albanologjisë, Meyer Pederson Jokël. Çmimi që jepet për herë të parë është paraprirë nga një juri në krye të së cilës është Pullum Xhufi, e në përbërje. Muzafer Korkuti, Ali Aliu, Seitman Saku, Michel Devan, Monika Genesin e Lovorka Koraliç. Juria ka nominuar 6 emra e vepra duke përfshirë Noel Malcolm, Lucia Nadin, Roderick Bailey, Jean-Paul Shamsis, Dhori Shiriazi dhe David Hosaflok. Ky është një çmim që jepet për studiuesit e huaj. Natyrisht është një vlerësim për punën që studiues me emër të mëdhenj, po përmend edhe një herë emrin e Sir Noel Malcolm, që nuk është i njohur në të gjithë botën, po them, jo vetëm në mjediset universitare dhe shkencore europiane, për veprat që ai ka shkruar, emrat të tillë ne gjykojmë dhe kjo është edhe dëshira, do të thosha, edhe lexuesit shqiptar, emrat të tillë meritojnë të vlerësohen dhe njëkohësisht kjo është edhe një mënyrë për të promovuar, për të inkurajuar studimet shqiptare tek studiues të huaj. Vepra nga Skënderbeu e Mesjeta e Errët te Kadare, lëvizja protestante, a lufta e fshehtë e misioneve të huaja në Shqipëri në vitet 1940. Nominimet rrokin tema të ndryshme. Fituesi do të shpallet në fund të nëntorit në kuvendin e albanologjisë, që rimbahet pas 40 vitesh.